Sa është avancu statusi i Kosovës, ata janë largu prej neve. Viti 1974, ne fitojmë autonomi me gjithatë. Kemi universitet, kemi... Dhe në vitin 1974 edhe klube sportive kanë bërë gara bashkë, se kanë qenë pjesë jugore e Serbisë. Me krimin e ligës e garave në kodrë të Kosovës, ata janë da prej neve. Por, gjithë shka atje që ka arrit temelit i ka prej Kosovës. Vitin 1960, studentet e parë që kanë dëgju ligjërata në pazar të rinë, në Noj Pazar, janë student e shkollës lartë pedagogike të Prishtinës. Medresa e parë që është hapë, pas rënjës e Turqis, është në vitin 1990 paralele e ndarë e medresesë Alaudin të Prishtinës.